Jam i bindur që ju do të shkoni në Senat. Kur ju të jeni senator, çfarë do bëni lidhur me administrimin e votës të shqiptaro-amerikanëve, pasi në mediat e ndryshme të Michiganit edhe më gjerë flitet se komuniteti shqiptaro-amerikan në Michigan është vendimtar për çdo rang zgjedhjeve, qoftë ato prezidenciale, qoftë ato lokale. Çfarë do bëni juve si senator, por si shqiptaro-amerikan, që të gjithë ta dinë që shqiptarët nuk janë një komsi, nuk janë një elektorat i zakonshëm, por janë një elektorat i fuqishëm, dhe jo vetëm që dinë të agjënojnë se ku do votojnë, por janë dhe numur, janë vendimtar. Po, ajo është pyetje me të vërtet me vend. Edhe do të jap një përgjigje që kam rreth që ka filluar kjo fushatë që në një farë mënyrë më hanga brenda. Si pjesë e luftës elektorale që bëhet në këtë komunitet, në rangun e gjerë të komunitetit të gjerë të këtij distrikti dhe mbar shtetit, dhe në një farë mënyrë mbar Amerikës. Ne si kandidat shkojmë organizatë më organizatë, komunitet mas komuniteti, shoqatë mas shoqate, dhe mundohemi të marrim atë endorsement, me fjalë tjera të marrim mbështetjen e tyre në mënyrë të drejtë për drejtë. Unë jo më larg se sot mora mbështetjen e komunitetit të Bangladeshit brenda për brenda zonës tonë, edhe në gjithë Michiganit. Ajo organizata quhet Michigan Bangladeshi American Democratic Caucus. Me fjalë tjera bëhet nëpërmjet tyre caucuses që bëhen si organizata. Këto janë organizata të njohura brenda secilës parti, qoftë demokratikës në rastin tim, qoftë të asaj republikanës në aspektin e Partisë Republikane. Ne, si shqiptar, edhe pse si komunitet jemi shumë i madh sa komuniteti i Bangladeshit këtu në këtë shtet, nuk e kemi një organizatë tillë. Ajo është një humbje totale, është mungesë e theksuar e ushtrimit të numrave tonë ndaj procesit politik. Është e nevojshme për ne që të kemi farë mirënjohje të tillë. Nuk ka asnjë arsye pse nuk e kemi një organizatë të tillë. Sepse çfarë ndodh? Kur ke organizata të tilla, pak rëndësi ka sa është numri kolektiv i joni. Çdo kandidat vjen dhe kërkon mbështetjen në mënyrë të përfaqësuar ke organizata jon specifikisht. Dhe nëse do kishim një caucus, një shqiptar amerikan, qoftë në Partinë Demokratike, qoftë Partinë Republikane, do vinin gjitha çdo politikan do vinte të kërkonte mbështetjen. Kërkesa e mbështetjes është oportunitet. Për arsye se dashur pa dashur, neve do shprehemi si kandidat ndaj asaj shoqate. Do themi gjërat që janë të nevojshme për të thënë në mënyrë që të fitojmë mirëbesimin e shoqatës dhe mbështetjen e shoqatës. Në këtë moment, unë atë gjë po e bëj me çdo organizatë. Po e bëj me grupet, në këtë rast me Bangladeshin, po e bëj me indianët, po e bëj me kinezët, po e bëj me gjermanët, me irlandezët, me italianët, me radhë. Të vetmin gjë që nuk po bëj, nuk po e bëj me shqiptarët. Me shqiptarët po shkoj në mënyrë individuale nëpërmjet televizionit shqiptarëve të Amerikës, nëpërmjet shoqatave, nëpërmjet institucioneve fetare me radhë. Në vend që të kemi një farë grupimi politik që na fokuson, duke qenë se po merremi me aspekte politike. Ajo është mungesa e theksuar. Dhe për ne është diçka absolutisht e nevojshme. Kështu që të përgjigjem pyetjes suaj, një nga gjërat e para që do bëja, të organizoja pikërisht këtë organizatë. Është e nevojshme për neve, është e domosdoshme për ne dhe do na japi një farë shtyrje edhe që sot na mungon edhe e kemi më së të nevojshme. Kjo do ishte hapi i parë, kam përshtypjen, që duhet bërë. Pastaj përtej këtij hapi, që është diçka krejtësisht specifike në këtë rast, normalisht prezenca e një shqiptar amerikani në Senatin e shtetit ton do të ishte e vyer. Ashtu sikurse prezenca e një shqiptar amerikani do të ishte e vyer në çdo instancë të shtetit amerikan. Pak rëndësi ka ku jemi, qoftë Kongres, qoftë Senat, në dhomën e përfaqësuesve, në rangun e këshillave bashkiake, është e nevojshme për ne të kemi zë politik dhe këto janë nevojat tona, kjo do jetë edhe lufta që duhet të bëjmë neve qoftë në mënyrë individuale, ashtu edhe mbar si kandidat. E shikuesit e shikojnë, ne do ta kemi edhe në të regjistruar. Të regjistruar sigurisht që është, po do ta kemi në rrjetet sociale. Absolutisht. Edhe po të shikojmë se do veprosh. Absolutisht. Apo se ngre telefonat edhe. Absolutisht, përkundrazi, do vi t'jap llogari. Po mirë, le të vim tani në rasti konkret në fushatën që keni sot aktualisht juve, si kandidat që jeni në zonën e distriktit 9, dhe cili është informacioni juaj? Pra, a keni arritur dhe tani të mësoni se sa shqiptaro-amerikan janë në distriktin tuaj që janë me banim? Po. Dhe nuk e dim tej pastaj prirjet demokratike apo janë republikan, por cili është informacioni që ju keni dhe a duhet që kandidati të i di këto? Absolutisht. Oh, absolutisht. Normalisht është diçka me vërtet me vlerë. Sa më shumë informacion të kemi gjatë një fushate elektorale, aq më të prirë do jemi ndaj suksesit në fund fare. Informacioni që kemi lidhje me shqiptarët dhe prezencën shqiptare në zonën tonë, që në zona jonë është qyteti Troy, Rochester, Rochester Hills, pastaj Sterling Heights, Utica dhe një pjesë e vogël e qytetit të Shelby Township. Prezenca jonë aty është me të vërtetë e madhe, por jo gjithmonë kemi informacione në mënyrë specifike dhe eksakte se sa janë numrat tanë, përkundrazi. Dhe ta shpjegoj në këtë mënyrë. Kur nxjerrim regjistrimet, neve nuk, në bazë të censusit që bëhet këtu një herë në 10 vjet, ne nuk kemi aftësi të kërkojmë aty në bazë të grupit etnik. Detyrimisht, kur kërkojmë për thjesht sa shqiptar kanë këtë zonë, atë përgjigje nuk e kemi. Ai numër mbetet akoma i padisponueshëm për ne. Ndërsa kur flasim për ata që janë të regjistruar, për shqiptarët që janë të regjistruar, kemi aftësinë dhe në fushata jonë i kanë nxjerrë ato numra. Edhe i kemi nxjerrë, i kemi të ndarë në Oakland County, që është pjesa ku është Troy, Rochester, Rochester Hills, dhe pastaj Macomb County me Sterling Heights, Utica dhe Shelby. Edhe në ato numra janë shumë interesant për mua, personalisht. Kur kërkoj në zonën e Oakland County, për këto tre qytete që janë pjesë e distriktit tim, unë nxjerr rreth 1200 shqiptarë që janë të regjistruar për të votuar. Kur nxjerr, shikojmë pastaj në mënyrë specifike dhe numrat në bazë të a i kam këta 1200 shqiptarë që kemi aty. A janë 1200 shqiptarë që unë i njoh, në që janë totali, numri total, apo janë një numër më i vogël. Atë unë di ta jap ta raportoj personalisht që është numër më i vogël nga ata që jetojnë në këtë zonë. Përse? Dhe unë jap shembullin tim. Shembulli im është se unë kam listat e klientave të mi që kam gjatë viteve, gjatë 16 vjetëve si avokat. Dashur pa dashur, shumica e klientëve tanë është pjesë e kësaj zone. Dhe unë kur shikoj numrin në emrat dhe adresat e klientave tanë, dhe shikoj emrat e adresave dhe adresat e atyre që janë të regjistruar në këtë zonë, nuk më koincidojnë, koincidojnë shumë pak. Ka shumë më shumë klientë që nuk janë të regjistruar për të votuar, që unë i di që janë qytetarë amerikan për shumë, se nganjëherë është edhe ajo pjesë e analizës. Po di që janë qytetarë amerikan sepse i kanë bërë unë qytetarë amerikan. Edhe ajo është një farë mënyrë, ajo është një humbje totale për ne si komunitet. Jo thjesht për mua si dikush që po është në garë politike, po për ne si komunitet, sepse duhet që ta kemi dhe atë zë. Regjistrimi për votuar është tema i rëndësishëm. Vota është tema e rëndësishme. Ai është pushtet politik në fund fare. Detyrimisht neve na duhet. Një gjë nga ana e Sterling Heights, numrat janë pak më ndej. Kemi rreth 3000 ca 3500 shqiptarë total që janë të regjistruar për votuar. Unë të njëjtën gjë vëre edhe në zonën e Macomb County, që numrat e, edhe flas personalisht për zyrën time, numrat e klientave tanë në zonën e Macomb County janë shumë më të gjëra nga numrat e shqiptarëve që janë të regjistruar për votuar. Dhe kur marrim pastaj të dyja numrat bashkë, që janë me të vërtet minimale, kur marrim dhe pastaj bëjmë analizën dytësore, që sa nga këta shqiptarë që janë të regjistruar votojnë zgjedhje mas zgjedhjeve. Numrat pastaj bien në mënyrë totale. Dhe ato ndjekin një farë mënyre parametrat që ndjekin mbar numrat tanë si komuniteti më i gjerë amerikan, dhe votojmë diku ke 30%, 30-40% në bazë çfarë zgjedhje flasim, ajo bëhet diçka me të vërtetë e vështirë. Dhe kur niveli i fundit i analizës pastaj zoti Vila është kur flasim për këto garën primare që do të brenda për brenda partisë, që do ndodhi si për demokratët dhe për republikanët në datën 4 gusht edhe atë javën më parë, kur neve shohim me vërtet që ato numra bien dhe bien diku ke 20%. Dhe ajo është me të vërtet kur merr ato totalin pastaj e komunitetit shqiptar dhe zbret në atë nivelin bazë të garës primare, me vërtet shikojmë një zbritje të mahnitshme të votës komunitetit. Edhe në qoftë se do kemi aftësinë që të organizojmë këtë komunitet pak më mirë se që kemi realizuar në aspektin politik, duke filluar sot e në të ardhmen, neve me vërtet do shikojmë vlera nga ai organizim, sepse është e nevojshme dhe është e domosdoshme për mendimin tim. Faleminderit, është gjë e rëndësishme dhe është shumë e domosdoshme votimi, regjistrimi dhe pastaj votimi. Neve me vazhdimisht në televizion, edhe në emisionet tona, edhe në rrjetet sociale i kemi transmetuar ato informacione që keni dërguar juve, edhe në anglisht, edhe në shqip, mënyra se si veprohet për të regjistruar gjëra shumë të thjeshta, por duan 5 minuta kohë. Po, s'duam shumë absolutisht, absolutisht. Por juve jeni me eksperiencë në fushën politike, me Partinë Demokratike, dhe një pyetje kështu lidhur me komunitetin shqiptar. Po. A keni juve, se ju jeni dhe kryetar partie? Po. A keni juve shqiptar që janë azhurnuar të tjerë në politikë? Po. Po. Paktën eksperiencën e distriktit tuaj. Po, patjetër, patjetër. Po jemi me fat, e kemi në lloj-lloj rangjesh të ndryshme. Normalisht ky komunitet pa gjatë kësaj gjatë këtij cikli elektoral pa normalisht po shef kandidaturën time, po shikon kandidaturën e Robertit, po shik, pa kandidaturën e Suzi, Suzana Shkelit, po shikon kandidaturën e Gjon Gocit, sapo doli për fushatë Edira Sako, gjithashtu në kom. Këto janë thjesht në rangun e garës politike. Po pastaj të angazhuar brenda për brenda partisë, ne kemi dënë, unë di që në Troy kemi dënë disa shqiptar që kemi brenda për brenda listës emrave të atyre që janë të azhurnuar edhe që të angazhuar gjatë gjithë kohës me partinë tonë. Jam i sigurt që edhe pse unë këto nuk i kam këto informacione, në aspektin e Partisë Republikane e di që janë të angazhuar plot shqiptar gjithashtu. Në rangun e Senatit të shtetit tonë, për një nga, për shembull, që njoh unë personalisht, një nga kandidat, një nga senatorët që kemi të zonës së Macomb, ka si punonjësin kryesor të tij një shqiptar, Armendin, që është një djalë shqiptar i mrekullueshëm, Armend Toplari. Këto janë angazhimet që kemi neve si komunitet. Dhe këto janë gjëra që janë të nevojshme, për arsye se kemi thënë dhe më parë, në mënyrë që të jemi të suksesshëm. Me forcat tona do jemi të suksesshëm vetëm sa jemi të aftë personalisht. Por komunitetet e tjera, kandidatët e tjerë janë të suksesshëm përtej aftësive të tyre individuale, për arsye se kanë komunitete që i mbështesin në mënyrë totale nëpërmjet institucioneve të mediave, nëpërmjet institucioneve fetare, nëpërmjet individëve që janë të shpërndarë gjatë roleve të ndryshme politike në mbar atë kuadrin politik të jetës amerikane. Dhe mbështetje të tilla janë nevojshme. Kjo është edhe lufta që në një farë mënyrë ne po bëjmë sot nëpërmjet bisedave si kjo që po angazhohemi unë edhe ju, po edhe bisedave që po angazhohemi me institucionet fetare, me institucionet sociale, me organizata shoqërore, me individët, me mbështetjen e çdo anëtari të çdo këshilli bashkiak, e më the tash ku i kemi. Në momentin që rrisim ato numra dhe nisim ato lloj angazhimi, do rrisim edhe aftësinë për të qenë të suksesshëm të çdo personi që kandidon për çfarë lloj pozicioni. A ka rëndësi kombësia nga vjen? Edhe juve si shqiptar, a keni problem të thoni se ti vjen nga komuniteti shqiptar? Ma jep një, jo, ndoshta është eksperienca ju personale, por si funksionon kjo në jetën amerikane? Po. Normalisht unë jam krenar që jam shqiptar. Fakti që jam shqiptar, më hidh poshtë përpjetë kudo që të bie prap shqiptar do ngelem. Nuk ajo nuk ndryshon. Edhe detyrimisht edhe mbase kjo është thjesht person, ky është thjesht personi im, dhe kjo është thjesht metoda ime e punës, po kushdo që më njeh e di që unë jam shqiptar. Edhe ajo nuk ndryshon edhe s'do ndryshoj asnjëherë. Nga një herë ne në komunitetin tonë, duke qenë se jemi grup emigrantësh relativisht të freskët, sapo kemi ardhur, 30-40 vjetësh shumica jonë, edhe pse kemi prezencë super mbi 100 vjetësh, shumica ka ardhur mbas viteve 90. Nga një herë për ne si emigrant të tanishëm, na duket sikur është e nevojshme në mënyrë që të flasim për veten tonë me nën kuadrin e të qenit amerikan edhe nga një farë mënyrë të zbehim prejardhjen, sepse na duket sikur është diçka që do na krijonte mungesa dhe jo vlerë. Por realisht eksperienca ime personale në rangun politik, në rangun si avokat, në angazhimin tim që kam në biznes, në komunitet, siç thash si avokat ashtu edhe në aspektet politike, botkuptimi im thotë që të qenit i një grupi etnik specifik siç jemi ne, është diçka që kuadri i gjerë i jetës amerikane, jo vetëm që e pranon, por edhe mbështet që çdo grup tjetër etnik është krenar për prejardhjen e tij. Italianët janë krenar për prejardhjen e tyre, edhe pse kanë shumë kohë më të gjatë se sa ne këtu në këtë komunitet. Njëjta gjë ndodh me grekët, njëjta gjë ndodh me irlandezët, ndodh me gjermanët, ndodh me këdo, që gjithë janë të angazhuar brenda për brenda komunitetit të tyre. Dhe në një farë mënyrë vlerësimi që bëjnë ndaj vetes është i njëjti vlerësim që bëjnë dhe ndaj çdo grupi tjetër etnik. Kështu që nuk ka asnjë arsye për ne si shqiptar që të ndihemi, si thua, të ndihemi çfarë lloj zbestësie në lidhje me të qenin shqiptar përkundrazi. Prandaj dhe unë kudo që shkoj, siç thash, e kam absolutisht të ndarë atë realitetin e jetës time, që është realiteti që jam shqiptar, edhe jam krenar dhe vazhdoj në një farë mënyrë dhe ajo për mendimin tim më ndihmon te mase kudo që shkoj. Për arsye se të gjithë njihemi me shqiptarët. Ky është komuniteti i gjerë.